taksat për ju do t'jenë zero. Ju nuk do të paguani datë fitimi, ju nuk do të paguani TVSH. Po na grabisën. Çiçë kjo më. Ky e kishte tepsi llamarinë të që do tepsi Floriri. Biznes me TVSH. 12, një dyqan 12. Çfarë do nxjesh me të se marrë vesh? Ata jemi drejt falimentimit në rast se do shkojmë për biznes. Do ta mbyllim fare. Po vazhdovi kështu, jemi drejt falimentimit. Nuk e përballem dot se minimumi vetëm ekonomisti do 700.000 lekë në vit. Harron ajo qeveri që na u theq nesër me atë dyqan 4 metër katror ushqejmë familje. Ne nuk rezistojmë dot me. Jemi faliment, jemi me kredira. Si do rezistojmë? Nuk i mbajmë dot, do të flasim të gjithë, nuk i mbajmë dot dyqanet. Kini besim. Besim, kurajo dhe vendosmëri. Ti ishte një vend punë e dorëzojnë, gjetë, po ku do ikë, unë jam i vetë punësua. Ashtë skandal, shkurt, kjo të nësillet vetëm një personi që është me të vërtjeti smurë me ndorë, për desa ne i pagujmë siguracione, hapsira publik, ne kemi falimentu të ashe. Këtu tërë bizneset janë të falimentuar, dhe nëse do të aftë të shteti le të shkojnë në bankë dhe të shikoj kredit se si mund t'i paguajnë të rektarët. Ta shpje, ta gjitha, që kjo më petë përta, pasim qenë fortëre, pasim qenë fortë. Kini besim. Besim. Me ne, çdo familje që jeton përmes biznesit vogël do të rilind.